Statistikat e Ministrisë së Mirëqenies Sociale tregojnë se 1% e lartë e nxënësve që kanë ndjekur arsimin profesional janë në marrëdhënie pune ose kanë hapur aktivitetet e tyre. Një shembull i tillë pozitiv vjen nga shkolla e mesme e Kamzës, ku mbi 70% e maturantëve të diplomuar punojnë dhe vazhdojnë studimet e mëtejshme. Në qendrat e formimit profesional, 71% e të certifikuarve i janë punësuar dhe 22% e tyre i kanë hyrë rrugës profesionale. Mbi këto të dhëna, ministri Klos inkurajoi të rinjtë të ndjekin arsimin profesional, duke kujtuar se ky sektor u lëkund nga shkolla fantazma dhe diploma false. Arsimi profesional mbijetoi, dhe pse u godit fort nga neglizhenca totale e nga mungesa e vizionit. U lëkund në mision e qëllim nga ekzistenca kriminale e diplomave falso dhe profesioneve fantazm. Zëvendës kryeministri Niko Peleshi dhe ministri arsimit Lindita Nikola u ndalën nevojën e tregut të punës për të zgjedhur profesionist dhe në garantimin e formimit profesional në mënyrë të vazhdueshme. Si nga analiza që i bëm tregut të punës, rezultoi menjëherë se papunësia në Shqipëri nuk është se nuk ekziston, natyrisht që është edhe më lartë, natyrisht shumë më lartë se vendet e Bashkimit Evropian, por ka një cilësi të veçantë. Është strukturore. Në strukturën tonë të papunësisë ka të papunë që nuk e gjejnë dot veten në tregun e punës, ashtu si kundër ka vendet lira në tregun e punës që nuk gjejnë dot specialist. Ka filluar që në klasën e parë është bërë dhe edukimi me sipërmarrjen, duke pasur një zë të veçantë në kurrikulën e arsimit parauniversitar. Mësuesit dhe instruktorët e agjencive të formimit profesional do t'i nështrohen trajnimit dhe standardeve të aprovuara nga shteti në fushën e pedagogjisë.